85.000 euro ka plas okazioni në Maminas. Ku të një ma lirë se më mirë? Dy katë shtëpi me 85.000 euro prej? Me 280 metra tokë? Po mirë, a i ka kjo dokumentet e gjonë? Do të gjënë kemi lexuar përpara me Pra, dokumente. kjo prona ka 280 metra katror si përfaqja trualli. Dhe Kemi rreth 270 metra kemi ndërtim. Pra kemi 270 metra, çdo gjë me dokumenta, me certifikat pronësie, jemi të gatshëm të shkojmë direkt ke noteri. Sa larg kemi nga rruga kryesore e Maminasit, që shkojnë për gjithë Maksimumi 50 metra. Maksimumi. Nga Pra- autostrada mund të jemi rreth 500-600 metra. Nga Osman, Nga Shina. 500-600 metra. Jemi Këtu, shumë afër. ku ndodhemi ne, jemi rruga Gjirit Lalzit, jemi afër Tiranës dhe afër Durrësit. Durrësit. Në rast se ti apo miku jo don të investosh 85.000 euro, është çmim Me dy okazion. kat shtëpi, me dy kat shtëpi, super okazion. Nga 42.500 euro për kat. Hapi me vlla syt, Niko e ke. Hapi syt. Nuk ka këtu. Tre dhoma në kat parë, tre dhoma në kat dytë gjumit. Tu nuk ka pralla, tu ka pronë dykaçe, shtëpi Kemi është e re, fakte, fakte. ka 10 vjet që nuk jetohet mrena. Jeton një shteti pronari dhe do ta shese. Tashi. Shpim okazion. Do investosh një 10 që ti do ta investosh sepse do ta riparosh, do ta Asnjë rregullosh. gjë është. Pra, për 85.000 euro du që ta shes mrena 7-8 ditëve. Edhe më shpejt ka mundësi të ta shesim. Si ki shpim të shese vetën në sekondë. Prit pak, prit i themi gjo. Mos më hajde pak a parë me vete, kur të vish shoh shtëpinë, 5.000 me vete ti kesh. 5000 ti kesh këtu. Ta rezervosh direkt. Bëjmë direkt Japim firmosjen e kontratës. Shkallën e ke gati se dera na u ka blloku. Po, ka Ja ku ke shkallën. Dera blloku. Do të fuzim ne ke shtëpia. Të tregojmë pak Vendodhja në Maminas. Për detaje Gjono, për detaje, Jo qenë në WhatsApp. po në WhatsApp. Jo qenë video në Ha? WhatsApp. Apo t'ja çojmë të tregoj mirë. Hajde Gjon. Hajde. Po kjo është organizuar 3 plus 1, ë? Hajde. 2 plus 1. 2 plus 1. Kati i parë ka nevojë për shërbim. Po kati i dytë është më i balueshëm. Dhom gjumi, dhom gjumi Kemi dy edhe kuzhina. Hopim direkt në Gjono. Pjesa Hajde e pak. kuzhinës është te e madhe. Hajde pak. Mos fale. Hajde për ta shesim, hajde. Hajde. Shkallët i kemi me mermer. Tash. Korridori kam kat dytë, është marrë mulli kjo. Tash ti, unë inxhinier nuk jam, as Gjon nuk është as inxhinier, as gjeometër. Shtëpia është bë me tulla të forta, tullat e vetë, nga të forta. Ata që i kanë parë njëri 5 kashë. Shikoj se i ke. Tre me dy dhoma, me pak kamerë. Investim i sigurt, vlla. Tregoj edhe korridorin, Gjon shti. Tregoj sa larg janë Osmond, jo më shumë sa 500 metra. Sa afër më gjithë ke balkon këtu. Dhe rruga kryesore 40-50 metra nga këtu të Kabran ka Një mirëmbajtje e shtëpisë, një lyri, Ja, një dy pastrim, një riparim dhe Futet jemi direkt brenda. direkt ke noteri. Ju presim. Me dokumenta, ej, Në harrojmë. çdo gjë me dokumenta, 85.000 euro. Mirë pafshim.